bütçenin geçmemesi bizleri üzmektedir. Ama bütçeden ötede ek iş yerlerinin boynumuzun borcudur. Çünkü Prizren, Priştine... Teşekkür ederim. Të manifestimit të 23 prillit, ditë të veçantë për komunitetin turk. Nderuar deputet nga komuniteti turk në Kuvend të Republikës Kosovës, si nderuar në Kosovë, nderuar ju pjesëmarrës të këtij takimi shumë të rëndësishëm. Unë këtë ditë e konsideroj si ditën tonë të gjithëve, të gjithë shtetarëve të Kosovës, sepse ne ndajmë të kaluarën e përbashkët, ndajmë tanishmën e përbashkët, dhe pashtu ndajmë fatin e përbashkët për të ardhmen. Historia e komunitetit turk është histori me shumë tradita të mira, është histori me cilën gjithë krenohemi, dhe pashtu është një histori e begatshme. Kjo është vlerë jonë e përbashkët, është pasuri e vendit tonë, dhe këtë pasuri jemi të përkushtuar që të arruajmë, të pasurojmë edhe më tutje, dhe vazhdojmë që mbi këto pasurit për bashkëta tona të ndërtojmë Kosovën demokratike, një Kosovë të fort, të integruar në bashkimin evropian, në NATO dhe në bashkëpunim përhershëm e shtetë të bashkuarat Amerikës. Kosova gjithë një më tepër për bëhet vendi mundësive të shumëta për gjithë shtetarët e saj. Komuniteti turk me përfasus të saj në sionet Republikës Kosovës, në parlament, në qeveri, në sferat të ndryshme tjetëson, në biznisën, kulturën, sport dhe në fushat e tjera, është dëshmija më mirë se zbashku jemi në rrugë të mirë, duke ndërtuar Kosovën dhe barabart për gjithë. Duke shënuar ditën e komunitetit turk, ne sot përkujtojmë një histori të pasur, por edhe për respektojmë një të kaluar, të vështirë, ku sfidat dhe problemet gjithmoni kemi ndarë bashkarisht dhe i kemi te kaluar bashkarisht, gjithë në zbashku, shqiptarët, turqit dhe komunitet e tjera, i kemi përbaluar një histori e cila nuk ka qenë e letë, por pashtu sot për i përbalojmë ndërtimit një shteti tri, vlerave treja dhe ardhëmëri sonë të përbashkët. E qeveria Republikës Kosovës do të vazhdoj të ambështesë komunitetin turk në Kosovë, nevojat arsimore të këti komunitete, nevojat kulturore, identitare. Me këtë ne nuk respektojmë vetëm ligjet dhe kushtetutën e Kosovës, por dëshmojmë se kjo është një akt edhe një përkushtim i uni, është një investim në ardhmërinë tonë për një shoqëri pa dallime cilin duhet të ndërtojmë. Komuniteti turk ka vendin e vetë respektuar në Kosovën e pavarur, këtë vende ka fituar vetë me punë të ndershme, me përkushtim për të ndërtuar këto institucionet qëndrushme. Prandaj, me rast në kësaj fese, do të theksoja edhe vlerën dhe rëndësin shumë të rëndësishme që ka komuniteti turk këtu, në forcimin dhe begatimin e raporteve me shtetin në Turqisë, i cili gjithmonë e ka përkrah në ndërtimin ekonomik, në ndërtimin sociale, e të Kosovës, dhe dëshirojmë që këto mardhoni tjenë shumë dimensionale dhe pashtu tjenë në interesë të zhvillimit ekonomik, kulturor edhe të komunitetit të rëktu. Sen milletvekillerim, dernek başkanlarım, Türk toplumu temsilcileri, verin e Republikës Kosovës, por qëtashtu falimleroj edhe institucioneve të uroj ditën 23 prill, ditën e komunitetit. Një dit i cili është dita të gjithë kosovarëve, sepse edhe kjo ditë është pjesa e pavarësisë, pjesa e 17 shkurtit, pjesa e historisë së re të Kosovës, ditës më të madhe të Kosovës. Në këtë aspekt, duke festuar, ne jemi tu promovuar Kosovën, komunitetin turk dhe dashurinë ndaj adheut. Me aktivitetet të ndryshme, synojmë të përforcojmë dhe të forcojmë bashkimin mbrenda komunitetit, të ruajmë identitetin dhe të aktivizojmë pjestaret e komunitetit në çdo fusha e jetës shoqërore dhe ekonomike. Si çdo këto 8 vite edhe në vitin 9 të pavarësisë, jemi të mbajtë debate rreth zhvillimet aktuale.
aktivitete kulturo-artistike, sportive dhe shoqërore. Jemi të vazhduar me traditën e publikimeve të librave, prodhimeve elektronike të ndryshme sa i përket identitetit, sepse jemi bindur vetëm me punime kreative dhe konkrete mundemi me ruajt identitetin e komunitetit dhe mundemi me krijuar një integritet më të madh në shoqërinë kosovare. Komuniteti turk dhe në ne përfaqësues politik në këto vite pas luftës e kemi kontribuar në shtetë formimin e Kosovës dhe në drejtat dhe interesat e komuniteteve. Kemi qenë aktiv dhe jemi kënaqur me dispozitat kushtetuese dhe ligjore. Tash është një pritje ose presim implementimin, zbatimin i ligjeve dhe strategjive është jo svit vetëm për komunitetin turk, por edhe për Kosovën. Komuniteti turk ka dhënë një kontribut të madh në të gjitha fazat e tranzicionit, me pjesëmarrjen aktive në të gjitha institucionet të autoriteteve qendrore dhe lokale, duke kontribuar për kuvendin, qeverinë dhe segmente të tjera të shoqërisë kosovare. Aynı zamanda